Shkrimtari Rudolf Marku ka qenë i ftuar i fundit në edicion këtij viti të Festivalit Letrar të Shkodrës. Ai e gjuaj një emocion të madh ardhjën në Shkodër, ndërkohë thekson se letërsia sot me Shqipe është në një vazh të mirë. Letërsia Shqipe sot me është në vazh të shumë të mirë. Mu më duket sikur shkrimtarët e mirë janë. Për shembull në Shkodër, unë do të përmendja Ridvan Dibren, që është një shkrimtar shumë i mirë, Arben Prenin, që është një poet i mirë, po shumë i mirë, Ferit Kolen, që është një skulptor shumë i mirë, e tjerë. Letërsia dhe arti ka arritjet e veta. Ashtu janë problemi që ne, shtot problemi se sa të zot jemi ne që ti shohim vepra që njësojnë. Në njerë, në Shqipni, në këtë fenomen që ne nuk kemi zot me pa vlerat tona. Shpesh ne jemi të unë e kuptoj që arsynë pse. Ma tepër i joshemi prej emnave të huj, se sa prej emnave shqiptarë. Ma tepër blesojmë blerat e huja, se sa blerat e kryuzve shqiptarë. Unë menoj që letësia Shqipe nuk ka asë një arsynë që tjetë inferiore nëj emrave të huj. Ma dhe unë mund tëmë që shpesh veprat shqiptare, të autorve shqiptare, janë kanë arsye për të shitmen në herë dhe autorve të ku. Ky është edicioni 13 i këtij festivali që u zhvillua me katër shkrimtarë të njohur në treva shqiptare.